cennetit, faktikisht të gjithë besimtarët që të cilët prej imsakut dhe deri në iftar qëndrojnë unë të largohen prej gjitha ushqimeve të cilët njëtën e tjire të përtiqme i kanë të lejuar a mirë po për hadër të Ramazanit, ato ndalën prej tjire dhe të tonë stop dhe pashtojnë duka që nukor prej imsakut dhe deri në iftar dhe në momentin e iftar ku ata qenë në iftar janë shumë të gëzuar, janë shumë të kënaqur në aspekti shpirtëror. Edhe mai rëndësishme është kur besimtari e ndjen atë kënaqësi shpirtërore në kohën e iftarit, do të thotë se dyert e xhenetit edhe hapen dyert e qiellit, hapen dyert e xhenetit për banë muslimanët dhe këtë kënaqësi ti e ndjen nga Allahu xhaleshanuhu e jo nga vetja jote që të mbet utëm. Apo, jo nga vetja jote që ti je i utëm dhe bukën e ke parasimi do t'hash bukë, të më thëmë e ke atë ndjenjë se tash do ha bukë dhe të frinjëm, jo, jo. Kënaqësia është shpirtërore, nuk është materiale, sepse kur do të hash bukë, ti vesh se do të rëndosh trupin të, materjen do të kënaqësh, shpirtin nuk e kënaqësh. Shpirtin e kënaqësh prej momentit të imsakut e deri në iftar, ajo është kënaqësi shpirtërore që besimtari musliman e ndjen. Dhe hapen dyert e xhenetit dhe është shumë e rëndësishme kur bisundon shpirti besimtar musliman në kohën që gjithmonë të bëjnë vepra të mira të hajrit, t'i afrohen sa më shumë Allahut xhaleshanuhu dhe gjithmonë mundohen të mbrohen nga veprat e këqija dhe fjalët e këqija. Që do të thotë se hapen dyert e xhenetit, është normal që të hapen dyert e xhenetit për një besimtar i cili faktikisht është larguar nga veprat e këqija dhe bën vepra të mira, është të agjënushëm dhe shpirti i tij është i lidhur me Allahun xhaleshan. Dhe kundër të kësaj është vetëm la kufihi e babul xhahim. Që do të thotë se kur ti largohesh nga vepra të këqija, mbillen dyert e xhenemit. Pse mbillen dyert e xhenemit? Sepse s'ka njerëz që shkojnë në atë rrugë. Mbillen dyert e xhenemit për shkak se besimtarët muslimanët në përgjithësi përveç atyre të cilët kanë arsye, faktikisht, në përgjithësi besimtarët muslimanë janë agjënueshëm dhe janë afër Allahut dhe janë afër dyerve të xhenemit. Dhe dyert e xhenemit janë të mbyllura sepse në ata dyer nuk mund të hijë një besimtar musliman i cili thotë la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah dhe është agjërueshëm, fal namazin, jep zekatin dhe bën punë të hajrit në këtë dunja dhe fiton në botën tjetër xhenetin e Allahut xhaleshan. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi ash-shayatin. Thotë pejgamberi alayhissalam se mbyllën shejtanët në pranga. E tash. Nëse e bëjmë një analizë shumë të shkurtër pasi nuk kemi edhe kohë shumë, cilët shejtanë mbyllën në pranga? Shejtanët mbyllën në pranga. Përderisa shejtanët janë të mbyllur në pranga e parashtron vjetër, atë pse disa njerëz nuk agjënojnë? Nuk folim për ata marrësie. Por për ata që janë besimtarë, janë muslimanë, nuk nuk agjënojnë. Atë a shejtani ato avall ndikon tek ta që të mos agjënojnë këta njerëz? Jo. Shejtanët në përgjithësi janë të mbyllur, pasi që pejgamberi alayhissalam ka thënë se janë të mbyllur. Mirëpo shejtanët të cilët ecin në trupin tonë, shejtanët të cilët ecin në gjakun tonë, ata shejtanë nuk janë të mbyllur. Por ti duhet ti mbyllesh ata shejtanë. E si mbyllet ato? Ato mbyllen me mbretin në sefir, me hangët në sefir, me bërën e njetit dhe prej sa kërëndirin e këta shejtani që me kërë dhe si se nuk mund të tëmë se s'ka shejtan, nuk mund të tëmë se s'ka shejtan në trupin e njeriut, me sigurir, me të se ka shejtan në trupin e njeriut, për dhe njësa bërë dhe një vej për të keqin një në tamë dhe atër shejtan një eksiston. E për këtë shejtan ti du të mbillish vetë dhe si e mbill atë me madhin e abdesit, me farin e namazit, me bërën e njetit dhe agjërimin e muaj qëjtë Ramazanit, me bërën e njetit dhe dhëmis të qatë, me bërën e njetit shkuar në haqë, me bërën e punë me të mirë të hajë kështu me radhë, kështu që ti e mbirë shejtanin në pranga në trupin tënë të ajë nuk funksionon dhe nuk ka energji që ajë të funksionoj në trupin tënë dhe të shkuar të qëtë e punë të të qia. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi shayatin wa fihi laylatun khayrun min alf shahr. Një karakteristikë shumë e veçantë dhe shumë madhështore dhe shumë e madhe dhe lumtëshme është ajo se
në këtë muaj është një natë që ka vlerën më shumë se sa 1000 muaj. E ajo natë, Abdullah Ball, sigur, 100% është në natën 27, dhe ajo natë është natë e katrit, a thua është në natën 27? No. Nuk është e sigur se është në natën 27. Po të ishte e sigur, ne do të përprisim gjithë Ramazanin, nuk do të bëshmi ibadet asnjëherë natën, asnjë ditën, do të prisim atë natë 27 dhe do të bëshmi ibadet vetëm atë natë që ta arrim vlerën e saj. Po ja, që nata e katrit nuk është potencuar me ajet drejt për drejt, ose me hadith drejt për drejt sa është në natën 27. Por, pejgamberi alejhi salatu ka thonë se kërkojmë natën e katrit në muajin e shenjtë Ramazanit. E sidomos në 10 ditën e fundit të muajit të Ramazanit, pasi që është edhe i'tikafi, që i'tikafi do të thotë besimtari musliman i cili është i lidhur me Allahun dhe me ahiretin e tij, në 10 ditën e fundit mbillet në xhami, vetëm e vetëm që ta zbatojë natën e katrit. Sa vlerë e madhe që ka kjo natë e katrit, po, sepse Allahu e ka treguar vlerën e tij. Ajo vlerë është që ka vlerë më shumë se sa 1000 muaj. E 1000 muaj, nëse logaritim ne, në vite, ata bëjnë 83 vjet e 4 muaj e 24 dit. Në të dhe 1000 muaj, 83 vjet e 4 muaj. 83 vjet e 4 muaj, ti nëse jeton krejë këtë periudën dhe gjithmonë kria jote është në sejtë dhe në ibadet Allah që të shanu dhe gjitha plot cevapë e kene në shpirtin të, krejtja jetë ti e ke qunë në ibadet, vlerën e këti personi që e ka qunë në ibadet e ka vetëm kjo natë që neve në ka mundësuar Allah që të shanu në natën e katën të arim vlerën ati që ka jetuar të krejtë e katën të kajtë e katën të dit. Duke i bërë ibadet Allah që të shanu, ne mund të arim vlerën asaj nate në natën e katrit, në natën kur ka zbritur edhe Kurani Fabelar. Pasi që është ato edhe koha, neve të përfundojmë këtu dhe nuk do të dalimi duke shpjeguar vlerën dhe dobinë e muaj të shenjtë Ramazanit dhe disa gjallje të rëndësishme që ndodhin në këtë muaj të shenjtë të kuar të Ramazanit. Mund të bëshkamet, mund të falë namazin e jatsijasë.